Sikurse dhe thash, do të flasim në këtë pjesë të dytë të personales për një musical i cili vjen, ka ardhur më sakt në Tiranë për publikun e Tiranës dhe jo vetëm dhe ka qenë shumë i suksesshëm dhe gjithashtu pret dhe ka patur një sukses shumë madh edhe në Tiranë, por është edhe gjatë kësaj jave. Dhe për këtë kemi personin i cili e ka përkthyer Eni, quhet musical dhe e ka dhënë në skenë për regjizorja. Adelina Muça. Adelina, mirë se erdhe, si më duket kur ta them emrin gjatë, se unë them Lina, kështu që do të them Lina gjatë emisionit. Dekord, është një mirë. Pikë së pari, shumë urime. Dy ditët më të vështira, premierave, ato u dhanë, tashmë ju pret një javë tjetër në shfaqje. Kjo është një shfaqje, një musical shumë e suksesshme, Lina, apo jo, edhe në Amerikë. Ka një histori... Historia fillon që në 1932-shin. Shumë herët. Dhe Harold Gray, që është edhe, si thua, krijuesi, babai i Enit, është e ka nisur si një pamflet politik në fakt. Ku Daily News nëpërmjet Enit shfaqte problemet sociale të Amerikës. Dhe nëpërmjet këtij personazhi u jepte të gjithë popullit u jepte shpresë. Edhe gëzim. Më pas është bërë dhe një radiodramatizim. E kështu me kalimin e viteve, u vu në Broadway, ku u zgjerua më tepër si skenar. Është vënë disa herë në kinema. Vënia e fundit është nga Will Smith, ku ka qenë regjisor. Dhe ku luan edhe Cameron Diaz, personazhin e zonjës Hennigan, që është një nga personazhet më të rëndësishëm të veprës. Në fakt, kur kemi qënë të vegjil e kemi parë, diku është dhënë në të vëshë, nuk e mbaj mund mirë, Eni, por nisi si projekt, mbas një, ndoshta mund të them në thonjëza, një tjetër psikopati e timen, ku dëshira më e madhe, duke qënë se kam provuar operën, kam provuar skenën, pra në madhështinë e saj, me shumë këngëtarë, me shumë aktorë, doja pa tjetër musical. Edhe kam tentuar disa herë, po të them të drejtën me kushtet që jemi, gjithmonë jam këthyrë mbrapsht. Para një viti, pra paka shumë e njëta periudhë, ka qënë prezentova një projekt, pikërisht musical, Mamma Mia. Projekti cili kishtë normalisht një budget jashtë zakonshëm, që nuk gjeti do të vëndin për të vënd. Dhe në këtë moment, pra në këtë dëshpërim, më vjen një propozim nga Monika Lubonja, e cila thot, pa atërë me qënë se doje... Që është bashkëproducente, bashkëproducente. Atërë thot, në qëse këtë dashur të vësh këtë, e ja vëm një gjë tjetër. Dhe Monika kishtë dashur të avinte në teatrin e kukullave, atje ku ishte dhe drejtoresh në atë periudhë. Me një herë, sa po e pash dhe sa po ma tha titullën e thash, po, e mbaj mënd dhe kam lidhjet jashtëzakonshme. Lidhjet jashtëzakonshme, sepse mendoj që gjithë cili nga ne gjend pak veten tek Eni. Eni është një vajzë jetime, është një vajzë që ka vuajtur, ashtu si mund të mos jemi dhe ne jetim, por dhe ne kemi vuajtur në ato periudat të caktuara, qoftë edhe prindrit tanë, e cila falë dhe jep vetëm shpresë cili do që takon. Dhe gjëja më rëndësishme e saj është familja. Të gjej prindrit e saj, duke mohuar kështu qoftë edhe një pasuri e cila i ofrohet nga babai që në fund fare e adopton. Duke na dhënë në këtë mënyrë, ndoshta nuk mund ta them dot saktë në thonjza, një lloj leksioni. Që dashuria dhe mesazhe edhe për fëmijët, edhe për rriturit, edhe për prindrit dhe është pikërisht dashuria dhe dëshira për të pasur familje të bashkuar, ajo që ndoshta i ka dhënë dhe këtë gjithë këtë zhurmë të madhe në gjithë këto vite. Ta marrësh përsipër, zakonisht mendohet që e merr përsipër dhe ajde do bëjmë gjysmën e punës, apo do t'a çojmë deri diku. Ndërkohë, psikopatia ime shkoi deri tek ajo që në fakt jeni në vepër, ka pjesë më të madhe ka aktor të rritur, sepse ky mos harrojmë është një bashkëpunim i disa aktorëve të teatrit kombëtar, gjithashtu edhe të fëmijëve. Dhe fëmijë, edhe balerinëve, sa veta ishin në skenë, 62, pa një personazh që ende se kemi zbuluar, bën 63. Kemi edhe një personazh që e kemi surprizë. A, ka dhe personazh surprizë? Po, e kemi surprizë. E kemi surprizë, e kemi lënë surprizë, sepse
duke qenë se e gjithë shfaqja ka të bëjë për familjen, për dashurinë dhe për optimizmin, unë jam munduar bashkë me Monikën dhe fëmijët që ne kemi marrë dhe binjak, kemi marrë dhe fëmijë që janë motor dhe vlla, dhe në skenë Noha do tjetë përveç se mamaja, do tjetë dhe me një person tjetër që e ka pjesë të familjes. Këto janë disa nga imazhet dhe fëmijë në të vërtet në shfaqje janë 7 në original. Kurse unë doja të fusja dhe fëmijë të tjerë vajza, gjithashtu dhe djemë. Ndoshta ideja fillestare ishte që sa më shumë, qoftë edhe në gjini dhe sa më shumë fëmijë të ishin, aq më tepër dhe atyre do t'ju bënte mirë, sepse mos harrojmë që është edhe një gjë tjetër, në momentin që ata luajnë me aktorë teatrin kombëtar, kur hypin në skenën e teatrit Turbina, janë prekin një eksperiencë që nuk mund ta prekin ndoshta në një shfaqje tjetër që është vetëm për fëmijë. Është një shkëmbim eksperiencë dhe një edukim nëpërmjet teatrit në mënyrën më të mirë të mundshme. Aty mësohen me gjithçka, me disiplinën, me seriozitetin, mënyrën se si qëndrojnë skenë, se si punohet në teatr, çfarë të mira është, çfarë të këqija është, ka emocionet edhe gjithçka. Dhe krijova dhe një kam krijuar edhe 2-3 skena të tjera, të cilat i kam shkruar vetë edhe për djemt. Ku mesazhi i tyre në fakt i shkon artistëve. Duke qenë se jemi vetë brenda teatrit dhe brenda artit, djemë të shprejnë mesazhin që dikur prindrit e tyre, se bëhet fjalë për depresionin e madh amerikan, ishin artistë dhe sot janë në mes të rrugës, duke punuar punë nga më të rëndomtat. Për dhe djetuar. Nuk qojnë do të tutje ndrat e tyre. Dhe ne ju a bëjmë deri diku në fund të shfaqjes realitet. Do me thënë, për t'ju dhënë ndoshta shpresë edhe të gjitha tyre që na shohin, qoftë të rritur, qoftë të vegjël, që edhe një ditë me shi gjithmonë ka një re, që ka një rezet të votë shpër djeli, e cila në ndimon që të zjohem edhe të vazhdojmë të ecim për para. Mua më shbërë shumë qefi që Noa për Nohën ka këtë rol dhe është në këtë projekt, pasi është një fmi më shumë se sa i talentuar dhe zgjuar. Ka një gjë, për zgjedhja e Nohës nuk është... A ka qënë Noa variant i parë që ke patur në mëndje kur... Pa. Doja të flisja njërë për poster edhe pasaj të kjo. Ky nuk është i vetmi poster, për të... është edhe kjo tjetëri, sepse doja dhe më thënë që të gjithë fëmijët ishin të përfshirë në poster. Edhe pse ndoshta produksionit i shkakton në qikë më tepër shpenzim, por është diçka që nuk mund ta nashkaloja. Kam hequr të mëdhenjt, të rriturit. Ke lënë vetëm fëmijët. Dhe kam lënë vetëm fëmijët. Pse Noha? Duke qënë se si regji nuk është se unë kam hullumtuar shumë në regji. Kam pritur gjithmonë momentin për të bërë diçka si që mendoj unë, dhe si që dua unë, në stilin tim. Dhe në momentin që ti merë një vepër, ajo të ngjit, dhe mua eni më ka ngjitur, është shumë afër disa gjërave të cilat unë i kam kaluar vetë në fëminin time. Dhe kam parë tek Noha që, kur ishte shumë e vogël, që është një natyrë jashtëzakonisht shumë e ndjeshme, por kur nuk e tregon, qoftë dhimbjen e saj, qoftë mërzitjen e saj. Shpeshherë mua, kur jam e mërzitur, ajo mua mjep kurajo, më jep shpresë, ose unë mund t'i them diçka. Edhe ajo anashkallon gjithë situatën duke ma këthyre në lojë, që unë vetëm të busqesh edhe të harroj qëfar më dhëmbë dhe qëfar më vretë. Dhe prendaj është pikërisht Noa dhe jo një fëmi tjetër, duke qënë se edhe unë e njof mirë Thelbin. Nuk është hera e parë që ajo ka luajtur edhe në dy shfaqet tjera, ka luajtur edhe kur ka qënë të barku i mamit. Do më thënë e ka njësur parë dhe mirë njëtë akoma. E ka njësur parë dritën. Pastaj, nëse do kemi një rast tjetër për të bërë një shfaqet tjetër, ndoshta mund të mos jetë ajo, asë në shfaqet, jo më protagoniste, po mund të jetë një fëmi tjetër. Dua të përmënda dhe që përveç stafit i cili është i aktorve dhe i balerinve që janë
63 në sken, me të cilu duhet merresh gjithë cili. Do këtë qenë shumë e vështirë për të menaxhuar, Lina, është 61, një, në fakt, njërës ku ka dhe fmi, fmi janë diku të 20 e pak? Jo. Sa janë fmi në sken? Fmi janë 53. 53 fmi? Janë 53 fmi. Djem dhe vajza, futen brënda dhe balerinët, normalisht. A, bashkë balerinët, nga shkolla e baletit. E vështirë për t'i menaxhuar, e vështirë për, jo? Për t'i menaxhuar dhe asistenti im, Giuliano Brisku, arriti mbrëm dhe tha, unë nuk jam natyre disiplinuar, por ky projekt më ka bërë me disiplin. Shpesh herë vinë, kërkojnë dua ujë, dua të ha, më dhëm këmba, më dhëm barku, nuk jam mirë, fillojnë zjenë me njëri tjetërin, do dalë unë i pari, në skenë, dhe janë të gjitha. Këte bëndet rriturit, jo më fëmijë. Përveç. Ndoshë nga njerë janë më të dëgjuar se sa të rriturit, në fakt, në thelbe dhe janë më korrekt. Dua të falenderoj shumë, në fakt, gjithë fëmijët, për sakrificat, sepse kanë mbaruar shkollën. Kjo shfaqe nisi të ndërtohej në tetor, i stopuam provat në nëntor, për disa arsye teknike, dhe pastaj rimorëm në 23 prill, dhe imagjino kohën për të ngritur një musical me regjistrime këngësh, me koreografi, me organizime, dhe duke marrë parasysh që është një periudhë ku gjithë paraditën fëmijët janë të gjithë në shkollë. Dhe nuk ka skena që mos të jenë fëmijët dhe të mos jenë të rriturit bashkë me ta. Do me thënë, ata kanë mbaruar shkollën në orën 4, vinin në orën 5 në prova dhe në orën 8 i kishë të lodhur. Unë vetë kam përfunduar, sepse Noha është një nga ato personajit që duhet ishte edhe me të rriturit edhe me fmit. Unë vetë kam përfunduar në orën 1 të natës duke bërë ushtrimet e matematikës. Sepse nuk imagino dhe fmit e tjerë dhe nënat e tyre dhe prindrit që na kanë mbështetur dhe unë i falenderoj pa mas për gjithë sakrificën që kanë bërë. Sepse jeta është paksa e vështirë. Do më thënë, ti je në punë, do të duhet dikush që ti rrifë misë nga mbrapa, ta për cilit, ta marri, ose gjatë kohës punës i nevojitet diçka për të pirë, për të ngrënë. Do më thënë, përveç fëmijëve janë dhe dy fish njerëz mbrapa që kanë sakrifikuar për këtë shfaqje. Gjithashtu duhet të përmend edhe emrat të tjerësit, që është edhe Sajmir Çili që ka bërë gjithë produksionin muzikorë, do me thonë ku të gjithë ne, 62 veta, plus edhe asistentë dhe gjithë stafi, kanë vajtur, kanë kënduar. Ndosht të ndonjëri edhe i stonuar. Ku edhe aty të kemi kaluar në studio në Sajmirit, kemi kaluar net shumë të gjata, edhe fëmit edhe flinin në studio. Duhet falenderoj shumë Blerina Arbanën, drejtoreshën e shkollës baletit, e cila bën dhe koreografinë e shfaqës, që ka bërë një punë të mrekullueshme, të jashtëzakonshme dhe ka disa fëmijë, nuk e di, të disiplinuar në mënyrën më të mrekullueshme të mundshme. Balerinë të ardhshëm. Po. Dhe Ledi Ajdarin, e cila ka bërë një skenografi dhe një kostumografi që të paktën njerëzit që e kanë parë, kanë vlerësuar jo si një punë e cila mund të bëhet në teatrot tona, po i kalon standardit tjetër. Gjithashtu edhe Rigers Karaj, cili ka bërë gjithë grafikën edhe videoprojekcionet, çdo gjë që ndodhë në bashkëpunim me Laedjen, me skenografin, Giuliano Briskun, Monikën për bashkëpunimin, për gjithë këtë produksion, dhe më thënë, jemi dy të çmendura që e nisëm këtë rrugë dhe nuk e di do më thënë se si arritëm t'ja dinim. Aktorët, duke filluar që nga Gert Ferra, duke vazhduar me Eriona Kakelin, Donald Sheun, Jao Guma, Vladimir Saliu, uroj të mos harroj njëri tjetër. Edhe nëse haron janë në poster, janë të gjithë në poster, të shkruar që do doja t'i lexoja në fakt të gjithë emrat edhe të fëmijëve që është Ambla Klosi, Klea, se nuk e shoh mirë tani se unë jam dhe kështu për emrat, jam shumë keq. Bora dhe Evi Minga, Nikol Legisi, të gjithë me radhë, i falenderoj të gjithë me radhë. Janë jashtëzakonisht shumë. Gjithashtu nuk dua të harroj këtu edhe libretistin, që është Laert Vasili,
ai më ka ndihmuar pafund me përshtatjen e këngëve, që është edhe një punë shumë e vështirë. Do të thënë të përkthesh dhe të përshtasësh këngën dhe t'i japësh ndoshta edhe një aktualitet të vendit ku do vihet. Të gjithë them që kanë bërë një punë të mrekullueshme. Nuk di, do të thënë falënderimi për gjithë këtë është jashtëzakonisht shumë pak. Sigurisht pasi zhanri i musical është jashtëzakonisht i vështirë. Po, është shumë e vështirë. Dhe ju e keni marrë përsipër ti pikë së pari, duke pasuar me të gjithë tjerët. Unë nuk e besoj dot. Do të thënë aventurë, do të thënë ende jam në ajër. Dhe them si e mora përsipër ta çoj atë. Tani nëse do të vinte ndonjë ofertë për një musical tjetër pasi do ta bëje? Po. Por këtë radh do ta bëj ndryshe. Këtë radh kam bërë planin që ditë pas dite të punohet, pra me grupet e fëmijëve, nëse un vendos në të njëjtën periudhë që më pëlqen në fakt ai quaj që shorin e fëmijëve. Në qofë se unë vendosë që në të njëtën periud, vitin tjetër me të nëzirim sërish një musical tjetër, mendoj që do ishte shumë mirë që të angazhoheshim më herët, gjatë gjithë kohës edhe më herët. Sigurisht do ishte hera e parë. Hera e parë, ndoshta mund të ketë patur edhe defekte, ndoshta gjyrat nuk janë çuar deri në fund, mund të ketë edhe kritika, por unë them që volumi i punës është ai rëndësishmi. Dhe e ndjej vetëm vërtet mirë dhe fitimtare që arritëm të gjithë bashkë, do të thonë që t'ja dilnim në një kohë kaq të shkurtër dhe me njërisi kaq të madhe. Unë të uroj ty edhe të gjithë stafit që fshihet pas shumë urime për këtë punë kaq të bukur. Deri më tani në dyert e para janë dëgjuar vetëm fjalë të mira, kështu që unë këshilloj të shkoni tash në Enin, ajo është datë 13 këtë javë, nga 13, 14, 15, 16 në Art Urbina. Në Art Urbina deri të dielën, pra. Deri të dielën. Pasi çdo fëmijë mund të gjejë një pjesë nga jeta e tij, por edhe çdo i rritur sigurisht mund të gjejë mesazhe shumë forta dhe shumë bukura dhe shijohet muzikë, balet, fëmijë, ku ka më mirë se të kalosh ato orë pranë festës të madhe. Faleminderit edhe Ilina që ishe në personale dhe ndave këtë eksperiencë me ne. Dashur miq, e mbyllim këtu personalen, duke shpresuar që kemi sjell disa momente të këndshme, edukative apo argëtuese pranë jush. Bashkë do shihemi nesër. Kemi ca gjëra për të thënë nesër. Natën e mirë.